Në prag të fazës së dytë të aksionit të furnizimit me ujë në prefekturë, janë mbledhur aktorët kryesorë që lidhen me këtë aksion, i cili do të shtrihet në muajin shkurtprill. Prefekti Roland Nasto bëri me dije fazat e këtij aksioni, si dhe për shkallëzimin e tij nga institucionet publike dhe shoqëritë tregtare me kapital shtetëror dhe biznese deri tek bizneset e vogla dhe konsumatorët familjar. Po ashtu në këtë takim është vënë theksi tek fokusimi në zonat problematike, ku abuzimi i ujit të pishëm ka rezultuar të jetë i lartë. Në fokus të ndërhyrjeve do të jenë institucionet publike dhe shoqëritë tregtare me kapital shtetëror, bizneset me xhiro vjetor mbi 5 milion lekë, si dhe sipërmarrjet nga qytetarët që përdorin ujin e pishëm për vaditje e tjerë. Po ashtu në fokus do të jenë lavazhet, prodhuesit e ujit me shishe që janë të lidhura me rrjetin e sjellësve dhe përdorin sasi të mëdha ujë. Nga pjesëmarrësit u evidentuan në rastet e mungesës kontratave të rregullta, mungesës ujmacave të rregullt, faturimeve abuzive, rastet kur bizneset faturohen si konsumator familjar e tjerë. Një profesor që është evidentuar është shkalla e lartë e informalitetit. Gjerimi pas klientëve dhe formalizimi i lidhjeve të paligjshme të sistemit furnizimit me ujë. Në takim, drejtori i sjelljes kanalizimeve Sparta Kovaçi ka sjell disa nga shqetësimet e tij lidhur me abuzimet që bëhen në disa zona me ujin e pishëm. T'i lejmë kohë qytetarëve që të vinë të aplikojnë dhe të ne të marrim masat tona për t'i vendosur majcat, për të kaluar nga afrofeme matës, si dhe për të hapur kontratat e reja. Një shqetësim tjetër që unë kam, është shqetësimi që unë ngritët më parë, për shkak se institucionet nuk ne kanë sjellë të gjithë informacionin e durë, dhe ajo donë kone vetë, sepse çdo informacion që ne na vjen, na duhet ta përpunojmë, duhet ta kontrollojmë dhe të sjellim një përgjigje sa më serioze institucione në lidhje me pagesat e punojësve që ato kanë në varësi. Kjo duhet bërë sa më shpejt që dhe ne të kemi kohën për të analizuar këto. Në takim ka folur mbi rëndësinë e këtij aksioni edhe Erben Skënderi, drejtori i përgjithshëm i infrastrukturës dhe energjetikës së ministrisë. Ajo që juve prezantuat është gjithë reforma që ne duam të bëjmë dhe gjitha hapat brenda 2018-s. Veçanërisht në hapin e parë deri në këto momente ose të parë kanë qenë qytetarët. Janë më shumë se sa pritshmëritë që ne kishim, reagimi i tyre ndaj aksionit. Kemi pasur flukset e ditëve të fundit, që është shqetësimi i drejtorit të ndërmarrjes, është rritur disa fish, gjë që nuk e kishim menduar deri këtu. Shqetësimin që ngre drejtori është edhe nga ndërmarrjet e tjera në Shqipëri. Por ju e dini, lançimi i këtij aksioni është bërë në nëntor nga kryeministri. Neve do t'i marrim të gjitha shqetësimet që ekzistojnë nga të gjitha ndërmarrjet në të gjithë Shqipërinë, do t'i paraqesim dhe do ta shikojmë seriozisht dhe shtytjen e një afati që ndoshta mund të ketë lidhje vetëm me konsumatorët familjarë. Në këtë takim u kërkua që aksioni të shoqërohej me një plan masash për reformimin e sektorit deri në vitin 2021.